Beogradit, që në fillim e bëra shumë të qartë për sa i përket kryerjes së asociacionit si një çështje problematike e Kosovës që impakton vetëm qytetarët kosovar, me atë çështje në mendje vendosur çdo për ta materializuar, dhe kjo çështje nuk mund të negociohej dhe kjo, sepse që për 2023-shit vendosja e asociacionit ishte pika më e rëndësishme e dialogut facilituar nga Bashkimi Evropian mes Prishtinës dhe Beogradit. Marrëveshja e Ohrit në 2023-shit spesifikisht thekson se çdo negociat për marrëveshjen duhet marrë pjesë në dialogun e ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian. Përpasoj, asociacioni është fatkeqësisht i pamundur në këtë moment, edhe nëse Komiteti i Ministrave e thekson që çështja duhet marrë në konsiderat. Si dashur koleg, bazuar në 4 faktorë të përmendur, është mendimi im që Parlamenti rekomandon që Komiteti i Ministrave të ftojë Kosovën që të bëhet antar e Këshillit të Evropës. Unë shpresoj që sot Asambleja e Parlamentit ta nënvezojë nevojën për të vendosur në çadrën demokratike të kulturës europianes 2 milionë europianë të tjerë, duke mbrojtur ata nga dhuna të cilët nga problematika që përmenda. Në një aspekt personal, që kur raporti u bë publik, kam marrë kritika të forta edhe sulme personale për mënyrën se si unë reagova. Komentet më agresive janë bërë nga përfaqësuesit e vendeve antare që nuk e njohin Kosovën, për ata do të shpresoja me plot zemrën që të jenë guximtar, sepse në realitet problematika e tyre, çështjet e tyre nuk janë të njëjtat me të Kosovës apo të vendosura mbi Kosovën. Nuk do të ketë asnjë parakusht mbi nevojën që këto antarë të suportojnë një raport pozitiv, për arsyeën e thjeshtë se kundërshtimet e tyre nuk kanë të bëjnë asgjë me kriteret e pranimit që raporti im ekzaminoi. Ato kundërshtojnë idenë e një shteti të Kosovës dhe nëse ata janë të duhur apo të gatë për të pranuar, do të ishte më kurajoze nga ana e tyre nëse do të kishin vendosur që të qëndronin në këtë pikë. E përsëris edhe një herë, raporti nuk ka asnjë piknisje në çështjen e shtetësisë. Nuk ka të bëjë me Komitetin e Ministrave që mbajnë të drejtën ekskluzive për këtë çështje. Nëse do kisha marrë fjalën e tyre për çështjen e shtetësisë, nëse do të kishin marrë opinionin tim ose opinionin tonë mbi shtetësinë, nuk do ta kisha marrë raportin. Nëse do të ishte kjo çështja, kjo do të ishte edhe rruga ime në qasje ndaj raportit, por kolegë të dashur, kjo nuk është çështja, nuk ka qenë asnjë kjo çështje. Shpresoj që kjo të flasë shumë për integritetin tim, edhe për të gjithë rrugën që unë kam mund të marrë që të mbroj idetë e mia. E kam bërë këtë në mënyrë konsistente në dekadat e fundit dhe jam krenare që Asambleja e Parlamentit i ka njohur këto virtyte duke më zgjedhur për këtë raport. Faleminderit shumë. Thank you, Dora. I now call Mrs. Rosen for the opinion from the Committee on Legal Affairs and Human Rights. You have 3 minutes. Opinionet mbi të drejtat e njeriut dhe çështjet ilegale. Antarësimi i Kosovës në Këshillin e Evropës do të forcojë paqen dhe stabilitetin në rajonin delikat të Ballkanit. Më me rëndësi do të shtojë edhe fuqinë e Konventës së Drejtave të Njeriut në këtë vend me njerëz të rinj dhe do të ndihmojë për të gjithashtu forcuar ligjin e për të gjithë qytetarët që jetojnë në këtë shtet pavarësisht të grupit etnik që bëjnë pjesë.
Kosova, ne njohim që Kosova e ka plotësuar të gjitha kushtet për në Këshillin e Europës. Komiteti ligjor gjithashtu shton se në veçanti Kosova ka përmbushur edhe çështjen e manastirit të Deçanit, një kusht I nevojshëm. Legislativi dhe kushtetuesi e Kosovës. Kosova ka punuar me Komisionin e Venecias dhe ashtu se është këshilluar. Ka edhe punë të tjera ligjore që duhen bërë për sa I përket dhe implementimit të kornizës ligjore që duhet të përmirësohet. Puna e bërë Kosovës në lidhje edhe me këshillat tona janë mjete që Kosova ka në dispozicion që të shtojë edhe mbrojtjen e shijuar nga gjithë qytetarët e saj. Unë theksoj për të gjithë qytetarët e saj, sepse trajtimi I barabartë për grupet minoritare edhe serbët etnik në veri do tjetë është thelbësore për suksesin e Kosovës si një shtet I lirë dhe në lulëzim. Për sa I përket edhe Komitetit të çështjeve ligjore dhe të drejtave të njeriut ishte puna ime për të parë edhe pak më tepër çështjet në lidhje me antarësimin e Kosovës edhe për të hapur edhe propozime të tjera për të drejta njeriut dhe ligjin në Kosovë. Në amendamentin e parë të Komitetit të ligjit flet vetë. Ata shprehin se në memorandumin duhet ka edhe një sfond që tregon më tepër për këto propozime. Gjithashtu tregon edhe mbi ato që unë kam gjetur në Kosovë. Të dashur kolegë, nuk duhet harrojmë se antarësimi në Këshillin e Europës nuk është fundi, por fillimi I një procesi. Nuk është një trofe që mund të vendoset në një raft më tej, por është një burim detyrimi që propozohet për të përmirësuar jetën e çdo personi që jeton në Kosovë. Faleminderit shumë. Thank you, Mrs. Rosen. I now call Mrs. Fresk for the opinion from the Committee on Equality and Non-Discrimination. You have 3 Komitetin e minutes. cilësisë dhe jo diskriminimit. Faleminderit shumë. Së pari, do doja që të mirëprisja, do doja të falenderoja për raportin e saj zonjat që dhanë fjalën e tyre, që gjetët e tyre në vizitat e tyre në dhjetor, gjithashtu edhe autoritetet në Kosovë dhe Parlamentin e Kosovës për mirëpritjen edhe për përgjigjen e pyetjeve në saktësi tonat, përsa I përket çështjeve të cilësisë dhe jo diskriminimit. Kushtetuta e Kosovës në artikullin 3 garanton ruajtjen të drejtat e komiteteve të Kosovës, duke specifikuar që Kosova është e përbërë nga grupe etnike, përbërë nga shqiptarë dhe të tjerë, përsa I përket edhe rregullit të ligjit, në aspektin legjislativ dhe në institucionet juridike të saj, përsa I përket jetës politike dhe institucionale, është një nga pikat kyçe të ruajtjes së drejtave të minoriteteve. Do doja që të bëja jehon edhe fjalës kolegës më parë për të krijuar asociacionin e shumicave e komunave më shumë serbe, që është një ndër hapat e para për një pajtimi përbashkët, është një nevojë edhe një detyrë që është vendosur për të treguar edhe për të respektuar të drejtat e minoritetit serb. Gjithashtu do doja që të theksoja që shoqëria civile në Greçanicë ka folur për një dehumanizim në vitet e mëparshme. Rruga për lufta për gjuhën e urrëties është gjithashtu e lidhur me të drejtat e grupeve etnike dhe duhet të përmirësohet. Përsa I përket gjuhës së vendosur, është shumë e nevojshme përsa I përket edhe implementimit të ligjit për gjuhët e folura, edhe nëse ajo do të bëhet, do të tregonte edhe një lloj besimi kundrejt institucioneve. Përsa I përket arsimit, është shumë e rëndësishme që të gjithë fëmijët që shkojnë në shkollë të jenë të aftë pavarësisht gjuhës që mësohet në shkollë, të jenë të mundur që të bëjnë përmirësime, edhe fëmijët me kufizime gjithashtu të suportohen. E shoh se gratë janë aktive në jetën politike, por punësimi I grave është shumë I ulët.
30% dhe janë duke punuar për këtë gjë. Për Konventën e Istanbulit e përkthimi i saj në kushtetutë tregon që Kosova është e gatshme të luftojë për dhunën me bazë gjinore, gjithashtu edhe luftën për martesat e fëmijëve, për kodin civil që tregon edhe një partnership shumë të madh mes 6 vendeve, gjithashtu nuk është vendosur në agjendën e asamblesë, por unë jam besim plot se qeveria e ka ndërmend ta bëjë diçka të tillë, do të jem duke ndjekur të gjithë edhe situatën e njerëzve transgjinor dhe do doja të falenderoj organizatat jo qeveritare që punojnë për të gjitha këto grupet edhe luftën për kundër dhunës me bazë gjinore edhe për drejtat e komunitetit LGBT edhe të drejtat e njerëzve me kufizime që janë të gjithashtu suportuar. Nëse do të pranojë ky antarësim, ne do të tregonim edhe një suport të madh për shoqërinë civile, do të kishim një ALA që do të suportonte, do të mbështeste edhe përpjekjet për një pajtim, do të ishte një përpjekje për të gjitha grupet etnike për të ditur që të drejtat e tyre do të mbrohen më tepër dhe shqetësimet e tyre do të adresoheshin. Faleminderit. Thank you very much, Mrs. Fresco-Rolf. Of the speakers on behalf of the political groups, në grupe politike do të jap fjalën liderit Julian Bulaj, do të flasim këtë moment. Thank you, President. Faleminderit, President. My grandparents were born in the Kingdom of Gjyshët e Romania. mi kanë lindur në Mbretërinë e Rumanisë. Prindrit e mi dhe unë kemi lindur në Republikën Komuniste. Fëmijët e mi kanë lindur në një demokraci. Vendet dhe regjimet ndryshojnë, njerëzit qëndrojnë. Dhe teksa shoh përreth në këtë asamble, unë vëre se në fakt më shumë se gjysma e antarëve prezent këtu kanë lindur në vendet të cilat nuk ekzistojnë më. Përpasoj, lufta jonë nuk është për vende, për shtetet, por për individët dhe të drejtat të tyre individuale. Kjo është një ditë historike në aspektin liberal të pamjes. Ne jemi duke mbrojtur të drejtat e individëve dhe jo të shteteve apo etnive. Vendimi i ditës së sotme do të thotë më shumë të drejta për 1.5 milion njerëz që jetuan luftën, që plagët e tyre janë ende duke u shëruar dhe janë të detyruar të mbrojnë një të ardhme të re së bashku. Vendimi i sotshëm është një pikë fillimi në respekt dhe prej që Kosova të bëj në reformat e përbashkëta dhe ato ndërkombëtare. Kosova është gati dhe meriton që të bëhet pjesë e Këshillit të Evropës. Mirë, ne kemi ndjekur drejt për pak qaste, një pjesë të diskutimeve që janë duke u zhvilluar aktualisht në Asamblenë Parlamentare të Këshillit të Europës, ku po diskutohet për antarësimin e Kosovës pikërisht në këtë institucion. Dhe nëse votohet pro, atëherë çështja kalon në duart e ministrave të jashtëm, të cilët do të vendosin të vendeve të Bashkimit Evropian, të cilët do të vendosin përfundimisht nëse Kosova do të antarësohet ose jo në Këshillin e Europës. Dhe me këtë informacion, ne kemi ardhur edhe në fund të Newsline për ditën e sotme. Në adresën tonë të internetit klikoni për të tjera informacione, abcnews.al, po ashtu gjithmonë mund të na ndiqni në Radio ABC në valët 105 FM.